Projektligji për rregullimin e çmimit të produkteve medicinale dhe ai për shëndetësi nuk kanë marrë mbështetjen e mjaftueshme në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për Shëndetësi. Deputetët e opozitës e quajtën të qëllimshëm zvarritjen e këtyre projektligjeve. Derisa ata të opozitës thanë se ato janë agjendën legjislative dhe se së shpejti do të sillen për shqyrtim në kuvend. Ndërsa antarët e këtij komisioni ngritën shqetësimet e tyre për helmimin e banorëve në komunën e Kaçanikut dhe asaj të hanit të Elezit. Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Mirsad Shkreta ka thënë se është shqetësuese se akoma ka ujësjellës të lënë jashtë menaxhimit, si nga niveli regional dhe lokal dhe po ashtu nga kompanitë përgjithëse. Ne edhe si institucionet qendrore, po edhe institucionet të fali në këtë rast duhet të ngrisim zërin, sepse për më tepër edhe është kushti domosdoshëm, por edhe në anën tjetër është cënimi i shëndetit publik. Ndërsa shqetësimin ngritën edhe antarët e këtij komisioni nga radhët e partive opozitare, të cilët fajsuar Ministrinë e Shëndetësisë që nuk ka furnizuar qendrat kryesore të mjekësisë familjare në këto komuna me infuzione, e po ashtu se nuk janë ndërmarrë masat e nevojshme. Me të vërtetë kjo është shqetësuese, është pak më elementare kjo pjesë, edhe tregon edhe nivelin e përgjegjësisë. Tash dukemi që jemi kritik, por kësi situata mendoj që e shpërfaqen edhe gjendin në sektorin shëndetësisë. Duhet me shqetësuar edhe marrë masat me ku. Ka pas në vazhdimësi pacient nga njëti region, nga njëti fshatit, cilë kanë pas simptomatologjit njëjt, atër duhet me shqetësuar se ajo marrë me ku të gjitha masat. Mirë po, kryetarja këti komisioni Fatmire Kolçaku shpreze pavarësisht shqetësimeve e mirë se nuk ka të hospitalizuar. Qenë se si deputet që ishim të brengosur, pri gjitha sa qëfar kemi dëgju, po edhe kur kemi pan atje në vend të ngjarjes, është mirë në fund të marim një vendim se a do të shkojmë bashkë nisër një grupë. Gjatë mbledhjes antarët e Komisionit për Shëndetësi vendosën që gjatë së mërkurës të vizitojnë komunën e Hanit të Elezit dhe Kaçanikut.